Në heshtjen e natës, kur qyteti fle, dikush zgjohet nga thirrjet që s'presin. Janë ata, burrat me shpirt çeliku që vrapojnë drejt flakës. Jo prej frikës, po me besim. Në Podujevën time të dashur, ku dimri përplas erë e shiu, zjarrfikësit janë engjëj pa krahë, që hyjnë në zjarr jo për veten, po për të tjerët. Në çdo alarm, në çdo thirrje radioje që ulërin, ka një jetë në rrezik. Një fëmijë në dritare, një nënë që shtrëngon foshnjën, një i moshuar që s'mund të eci, një shtëpi që kërkon shpëtim para se të bëhet hi. Ata nuk pyesin nëse është natë apo ditë, nëse fryn era e nëse shiu bie si për malli. Ata ecin përmes tymit ku as shpresa s'guxon të hyjë, me oksigjen në shpinë e zemrën në dorë. Edhe kur përmbytjet marrin udhët si lumenj të çmendur, janë ata që e shtrijnë dorën mes ujërave të akullta, jo për të treguar forcën, por për të dhënë shpresën. Por kush i përkujton kur hesht sirena? Kush i përqafon kur nata bie e ftohtë? Ata janë heronj që s'kanë podium, s'kanë kurorë, veç pluhurin e çizmes e dhembjen në shpirt. Nëse i sheh ndonjëherë në qytet të heshtur, me uniformë të njomë nga djersa, bëju një përshëndetje të qetë, se ti s'e di, por ata sapo kanë shpëtuar një jetë.